ISIS ose ndryshe shteti islamik i Iraku dhe Siris, është organizata që përfajson një grup gjadistës të cilët operojnë në këto dy vende, që limi kërësori tyre, ndryshe nga grupet e tjera rebele është ndërtimi shtetit islamik nga bashkimi i synive të Damasku dhe Bagdatit zyrtar. Ata përfajsojnë në rrymën më radikale të organizatave terroriste, ma dje më shumë se dhe vetë Al-Qaeda. Ky grupë është formuar në prill të vitit 2013. Si pas raportimeve, ISIS ka qënë pjese luftimeve që janë kryrë në Siri për të rëzuar Bashar al assad Kjo organizat drejtojt nga Abu Akr al-Baghdati. A i ka qenë pjesë një grupi të Al-Qaedes në Irak, grupit cili përbën dhe bazat e ISIS. Si pas analizve, Al-Baghdati shiet si një strategi zoti që mërë vetë pjesë në luftime, por dhe shumë brutal në ekzekutime. Populariteti i ti e ka bërë atë shumë më populor se lideri Al-Qaedes, Ayman al-Zawahiri. Kohët e fundit për shkak të sulmeve të ndërmarra kryesisht në Siri dhe së fundmi në Irak, ISIS po kthehet në organizatën më të madhe radikale islamike. Së fundmi, pjesë e këtij grupi janë dhe luftëtar nga Britania, Franca, Gjermania dhe shtete tjera perëndimore, përfshi këtu dhe luftëtar amerikanë.